A don me u rreshtu ti me dikan, i cili del në paradë, i cili subvencionon, financon, mbështet, domethonë, me gjithë mekanizëm për 4 vjet nuk ka as veteran të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, as invalid, as smut që kanë qenë me smundje, nuk janë mbështet ma shumë se sa kjo kategori e tyne, që sipas tina janë 10% e popullit të Kosovës. Edhe shkon ti bohesh pjesë e qatina, edhe thu, unë jam konservator, është vlerësimi joti, unë s'jam me të vlerësu, a je konservator, a çka je ti. Është çështje shumë personale, private jotja, po mu hiç s'më intereson ajo pjesë. Mu më intereson ka agjenda të cilën e kanë shty, janë të shty dhe po vazhdojnë ditë edhe natë me financu edhe me shty, edhe gjithë ko me qenë edhe kundër, edhe aktivisht kundër atyne. Këto çështje tjera të cilat po i diskutojnë për mu janë shumë teknike, pa rëndësishme, as që më interesojnë. Për mu ka shumë rëndësi që aja kauzë me u jetësu qëtë koalicionin ku unë jam, edhe me qenë që aty mbrenda kushdo prej neve, qoftë edhe pa qenë asnjëri prej koalicionit për familje, është dokumenti që i obligon secilin me mbrojt kauzën për familje. Mos me leju mo gjona tilla, indoktrinime tilla, cilat janë komplet ideologjike edhe kanë me qenë shumë probleme.